Loja e shahut nuk është thjesht një lojë e zakonshme, por një disiplinë që na mëson shumë gjëra të rëndësishme për jetën, dhe në fakt jeta është padyshim si shahu dhe koha është kundërshtari ynë. Nëse ne nuk bëjmë lëvizje, e sigurt që loja do të jetë e humbur, ndaj duhet guxuar për të qenë fitimtar. Ai është Landi Pasku, një nga sportistët që e ka mbajtur shumë lart flamurin shqiptar në shah. Pasku vjen nga Roskoveci dhe fitoret për të janë bërë të zakonshme, pal vullnetit, dëshirës dhe talentit që e karakterizon. Landi vjen nga një familje që shahu është sporti i preferuar. Nga familja Pasku i janë siguruar 20 kupa e trofe të ndryshëm. Përveç Landit, Sotirashi dhe Roela janë pjesëtarët e tjerë të familjes që merren me shah. Mjeshtri i shahut profesionist ka bërë krenar çdo shqiptar, dhe më së shumti qytetarët e Roskovecit. Landi Pasku është trajner i ekipit Tirana dhe profesor shahu në disa shkolla të kryeqytetit. 6 herë kampion i Shqipërisë, mjeshtër ndërkombëtar dhe trajner i ekipit të Tiranës prej 7 vitesh, ndërsa prej 8 vitesh përfaqëson ekipin kombëtar dhe Shqipërinë në arenën ndërkombëtare. Sot në jetë shqiptare do jemi me kampionin e shahut Landi Pasku. Landi Pasku, mirë se vije në studion e jetë shqiptare së bashku me tavolinën tënde të shahut. S'mund të vija pa gurt me vete, pa kushe. Vetëm ashtu mund të kuptojmë. Pa tjetër. Mua po më tërheq si një magnet. Kujtoj që në fëmijërinë time kam bërë ndonjë lojë të vogël shahu. Po besoj ke harruar. Po besoj. Po nëse unë do të çohesha dhe do bëja një lëvizje gurje. Pa tjetër. Ky është ushtari? Po. Ushtari në fillim mund të vizitë. E vendos të kutia. Jo, ushtari lëviz vetëm drejt. Vetëm drejt, një përpara. Ashtu ai merr. Por ai lëviz vetëm drejt. Mund të lëvizi vetëm dy kutin në fillim, pastaj me nga një. Dhe për të ngrën ushtarin tjetër duhet ta hash në diagonal. Diçka më vjen u kujtes nga fëmijëria ime, por thonë që loja e shahut kërkon veprime matematikore të llogaritura dhe një inteligjencë. Llogaritje. Që ndoshta patjetër. Bën pjesë tek duhet të kesh një inteligjencë pak mbi normalen tonë, ose pak më pas të vitesh. Jo, po tonë shumë shpesh shahu është gjimnastika e trurit. Është gjimnastika e trurit, por çfarë ka Landi më shumë se ne njerëzit e tjerë të zakonshëm që shpallet 6 herë kampion edhe sa në këtë lojë shahu është shumë e rëndësishme edhe studimi, strategjia, skema. Unë kam qenë moshën 6 vjet që luaj shah dhe asnjëherë nuk e kam ndërprerë. Dhe vazhdimisht dhe duke fituar trofe të ndryshme, edhe ti ke atë dëshirën për të punuar sa më shumë, jo vetëm të ngelesh me kaq. Po çfarë të ka intriguar që fëmijë? Ka pas një person që të ka shtyrë? Gjë më e bukur për mua për shkakun është kur fitoj trofet, kur fitoj lojë. Është një ndjesi shumë e bukur ose kur dal kampion Shqipërie. Gjë më e bukur. Po përveç fitores, diçka në lojë që ti intrigon që të rreq, duhet të ketë apo jo? Po mënyra se si ti pret kur e sulmon kundërshtari, mënyra se si ti krijon një kurth që ai futet brenda atij kurthi. Duhet të jesh një hap përpara për të hapur parë, që ti e mendon shumë mirë lëvizjen e radhës së tij. Patjetër, patjetër. Po. Po ndërkohë të ka ndihmuar në jetë gjitha kjo duke qenë kaq me strategji po në jetë ka ndihmuar të ti jesh më pak i gabueshëm. Më ka ndihmuar më shumë ti më i duruar. Më i duruar. Në gjërat, pra duke llogaritur lëvizjen e radhës ti stepesh. Sepse në këtë fushën në shahut ti normal që ti gjithë kohës e mendon lëvizjen e radhës vetbetiu. Dhe kjo dhe në jetë që mbas kësaj vendimi, çfarë vendimi do sjelli? Cilën do të vlerësoje si arritje më të madhe? Arritje më të madhe është titulli i mjeshtrit ndërkombëtar, por që nuk jam shumë larg titullit të mjeshtrit madh, që është titulli më i lartë i një shahisti. Që besoje se non, patjetër. Besoj po. Besoj do me kalimin e kohës po. Dhe ta urojmë. Po sfida më e vështirë, mban më? Sfida më e vështirë janë këto olimpiada botërore ku zgjat 6-7 orë një lojë. Sa ka zgjatur më gjatë ka zgjatur me një kundërshtar kinez që isha dhe afër fitores, zgjati diku te 6 orë gjys. 6 orë gjys më gjatë. Jo, më po të kam marrë dhe saati me veten, sepse saati tregon edhe kohën në mënyrë se sa të mund zgjasi. Çfarë të mbajti shumë pak larg fitores në këtë? Llogaritja, kalkulimi. Ai mjaftoi një llogaritje, një lëvizje më tepër edhe bëri ndryshimin. Jam shumë kurioztare të di nën këmbëshërimin tënd duke përfshirë edhe përjetimin tënd mbi shahun, të na bësh një përkufizim se çfarë është loja e shahut për ty. Ne e njohim teorikisht, teknikisht, po në ndjesin tënde si vjen një lojë shahu? Do të thuash strategjia apo histori? Si e percepton ti ndjeshmëria? Çfarë do të thotë për ty shahu, një lojë shahu?
Vetë jeta, aq shumë sa është investuar. Është teknikë, është inteligjencë, është strategji. Më shumë strategji. Patjetër punë, por më shumë strategji. Edhe stërvitje pa fund. Për shembull edhe në këto olimpiadat botërore që ne zhvillojmë, që shkojmë kampionate ndërkombëtare, ne studiojmë kundërshtarin. Pra, ne të gjitha në internet dalin se çfarë ka luajtur ai historikun. Dhe mundojmë të gjejmë një dobësi. E qartë. Ku mund të ta sulmojmë. Pikën e dobët, e kuptoj. Pra, pikë të dobët edhe më shumë strategji do ta thoja. Dhe me çfarë tjetër talent? Meqense vendose edhe orën aty, cila ka qenë fitoria më e shpejtë? Më e shpejt ka qenë me 4 lëvizje, me 4 që është mati më i njohur. Mati më i njohur me 4 lëvizje. Që e ka dhe emrin. 2, ja tek e shohim. Scholar's Mate. Po. Oficeri këtu. Okej. Okay. Edhe Shamat. Edhe Shamat. Me kjo është mati më i njohur që të gjithë edhe dashamisit e shaut e kanë qeft, edhe e din. E pëlqejnë fëmijët këtë lojë? Po. Unë shoh shumë interes te fëmijët për që në moshë të vogël. Edhe sot. Disa prindër për shkak të sjellin edhe për mungesë përqendrimi, mungesë durimi, janë shumë hiperaktiv. Ndihmon shumë. Në kreativitet, në nuk edhe ma thonë, nuk dua ti bëj shajist, po duan që të marrin benefitet e mira të kësaj fushë. Kështu që meqense e kemi mbritur edhe në fund, pa çka se kemi shumë për të folur dhe për të treguar, por ju një pjesë të mirë tregoj edhe inserti një apel, një ndoshta mesazh. Një mesazh për gjithë prindrit që mund të afrojnë fëmijët drejt këtij sporti. Mesazhi më i mirë është që të edhe të futet si lëndë mësimore. Kjo është një gjë shumë e mirë, edhe për brezin e ri, për shembull. Sporti i larg telefonit, larg veseve, sporti disiplinon, akoma më mirë të shau që ka benefitet e saj. Landin, në fakt, do t'i kthesh ato pak më vonë, pasi të mbyllim transmitimin në pozicionin e duhur fillestar. Që të ma bësh të skema më. Jo, e pra, të provem pak, po nuk do t'a bëjmë live. Nuk do t'a bëjmë live, të gjithë se nuk duaj që bëjmë 4 lëvizje të më bëjmë shamat aty dhe pastaj të dalë kejsh për parashikuesve. Po ne do jemi 2 mëndje kundër një, që që shpresojmë të jemi më në fërë. Me Landin dhe 7 mëndje nuk e përbëllën do. Landin, falinderit shumë që ishe me ne. Shumë kënaqësi. Me shikuesit takohemi nesër. Mirupafshim. Thank you.